Cilët janë disa nga faktorët që ndikojnë tek besimtarin në shtimin e rrezikut. Rrezikun në gjuhën arabe të thotë furnizim, jo rrezku, siç dihet në gjuhën shqipe që është rreziku mbi diçka, ka rrezik, ka risk, ka përqindja e rrezikut sa është, pra sa është rreziku. Ndërsa rrezik r z dhe qaf është furnizim. Cilët janë disa nga faktorët që ndikojnë në shtimin e rrezikut? Një e para dhe më e rëndësishme është të lidhesh me atë që ka emrin furnizues. Një emër të Allahut është Ar-Razzaq. Ar-Razzaq, furnizuesi. Kështu që duhet me rregullu punët me të madhin fare me Allahun xhelal xhelalu. Me Zotin e madh, duhet me i pas punët mirë, lidhjet me i pas mirë me Zotin. E dyta, me i bo dua Allahun xhelal xhelalu, me i lutë Zotit. Si që i lutë i pejgamberi sa asem, gjdo më njësë. I lutë i dhe thoshte, Allahumme inni eseluke ilmen, nafian, o rizkan, tajiben, o amelen, më të kabbela. Lutë i pejgamberi sa asem, gjdo ditë njësë dhe thoshte, o Allah, o Zot, me furnizo, me dijet do bishme, me furnizim të pastër dhe halal, dhe me veprat pranuara. Duaja. 3. Falja namazit. Rregullisht. Pse? Sepse ai njeriu që fal namazin është nën kujdesin e Zotit. Dhe në momentin që je nën kujdesin e Zotit, Allahu xhelel xhelaluhu nuk do ta lej pa furnizim dhe pa mbështetje të dashurin e tij dhe robin e tij. Sepse njeriu që fal namaz është pa gjuna, njeriu që fal namaz është afër Allahut. Dhe një që falë namaz nuk ka për të tradhtu nga Zoti, që ajo ftyrë që i bjerë në sesh dhe Allahu të poshtrohet për qenë lypsën dyrët e njerëzve. 4. Të bësh sebepet. Të bësh sebepet. Pejgamberi a.s. ka kullot delet e banorve të Mekës dhe merte një shpërblim shumë vogël dhe këtë e bëndë me knajsi. Daud a.s. qepte parzmore, të thurte parzmore dhe me të jetonte. Dhe kështu pejgamberi të Zotit ka njetu me djersin e ballit. Ka thënë pejgamberi s.a.s. gjëja më e mirë që mund të bëjë njeriu në jetë në kësaj bote është që të ushqehet me djersin e tij. Pastaj thoshte, ka qenë Daud a.s. që ushqehi me djersin e tij. Pra pejgamber për pejgamberve të Zotit me djersin dhe me mundin e tij. Pra ti duhet bërë sebepet që do të thotë të gjitha shkaqet, të lodhjet dhe mundet për të furnizuar me furnizim të pastër dhe halal. Për këtë arsye kanë thonë Ar-rizqu fis sama yajib al-bahthu anhu fil ard. Rizqu, pra furnizimi është në qiell, wa fis sama'i rizqukum. Në qiell është furnizimi. Po duhet me kërku në tokë. Furnizimi është në qiell, më po duhet me kërku furnizimin në tokë. O fi sema'i rizqukum wa ma tu'adun. Në qiell është furnizimi juaj dhe çfarë ka premtuar Zoti do t'ju vi nga qielli. Atëherë ti bësh sebepet që do të thotë, të arsimohesh, të specializohesh, të mundohesh. Dhe mos lesh asë një sebet, mos lesh asë një shkak, pa e shrujtzu, dhe i sa të shkosht të këfurizimi halal. Për këta është të në hadithin e sakë, ka nërë dy prej sahabëve të pejgamberi s.a.s. Dhe pejgamberi s.a.s. ka qenë duke shpërndar plaçkën e luftës. Thot, kur na pa pejgamberi s.a.s. na pa që ishin të shëndetshëm, me sa duke ka qenë muskuloz, me eshin e palesër, ndoshta këto. Kur na pa thot që ishim të shëndetshëm dhe ishim mirë, na tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po deshët ju jap, ama duhet ta dini se nëse nuk e meritoni e keni haram ta merrni. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, el yadul ulya khairun wa habbu ila Allah
min el jedi sufla, dora që jep dhe shpenzon, është më e vlerësuar tek Zoti dhe më e dashur tek Zoti sesa dora që kërkon. Thonë këto dy sahabët, pasha Zotin mas asaj dite, s'kemi kërku asgjë derisa kemi vdekur. Thonë disa shokë të tyre, këtyne të dyve, që ju ka ndodhur historia, edhe kur ju binte diçka nga dereja, nuk i thojtë dikujt ma jep, e nalon dhe vend, zbriste dhe e merte vetë, duke mos kërku ma asgjë prej askujt. Pra me i bo se bepet, nësa të rinjë njëri ju të presi, me shprese ndoshta në një moment mund t'i hapet në një hapsirë për punë, kjo nuk është normalë. Për këtë arsye, tha pejgamberi sa në hadithin tjetër, që të marrin do njëri për jush, litarin dhe sopatën, të shkojnë në malë, të bëjë dru, është më dashur të kallahu që në gjelalu, se sa të ri dhe të kërkoj për njerëzë. Të mori litarin edhe sopatën, njërë litarin e njërë sopatën e kuptumë, për litarin pëse duhet a merte? Eh? Do t'i lidhë dhe dru, do t'i majtë në qatë, do t'i majtë në zhvim, e kuptonë nga? Më mirë, thot, me e bo kështu, se sa me kërku për njerëzë, kuptonë? Sa lartë që ndronë feja e Zotit, dhe sa shumë ka dashtë feja e Zotit nga i njëri ju, sepse njëri i cili lypë, së është normal, ose rasti tjetër, kur i tha Omerit, dijet, a fjala Omerit, dhe Allah anu, ta qëfar bën, tha, kjo rritë në gjami, ta qëfar bën, tha, tha unë rria adhoroj Zotin, ishte njëri që, mashallah, rritë adhoroj dhe Zotin në gjami, i tha Omerit, dhe Allah anu, tha ku ha dhe ku pi, ku ha dhe ku pi, tha vlaj, kishte një vlaj, merim në i puna me një tregti, edhe vlaj, tha, tha Omerit, dhe Allah anu, pasha Allahun, vllai jot është më i mirë tek Zoti se sa ti. Sa pasha Allahu, vllai jot është më i mirë tek Zoti se sa ti. Se nuk mund të sifikohesh ti me adhurimin e Zotit, e të hajsh kurriz bosh parazit. Kur se përdor fen për parazitizëm, ky se ka kuptuar fen. Ose rasti tjetër, kur i gjujt i njonit me shkop. Dhe i tha, nuk e din ti, tha që qielli nuk derdh arë dhe argjen, e dilë punë, më sprit gjën nga qëllën. Atër bërja shkaqeve dhe sebebeve, është një arsye shumë madhe. Arsye tjetër që enimon njërë që Zotë i madhë të hapi rizun, është istikfar i shpesht. Të bëj istikfar, istikfar, ta edukoj vetën e ti me istikfar, të kërkoj falin Zotë për gjinofëve ti. Një arsye tjetër që Zotë i hapi dyrë të rizun njërë, është përkushtimi dhe devotshmëria. Si që thotë Zotin Kuran, si kur ata të ishin të devotshëm dhe të përkushtuar ndaj Zotit, do të aqelnim thesaret e furnizimit nga qieli dhe do të amundsonim që të dilnin thesaret dhe mirësit e Zotit nga topa. Prej gjonave që ja mundësën një jutë që t'i letësot që është i arizmut është lidhja e fort me Kuranin. Po mirë, në njerë duke si kur këto gjona, ne bëjmë ç'bëjmë dhe i kthejmë tek feja, po faktikisht nuk është ky qëllimi për Zotin. Nuk është ky qëllimi. Po këto janë argumentat për sa i përket pyetjes në fjalë. Po për shembull kush argumenti që leximi i Kuranit shton rrezikun. Allahu xhelel xhelalu ka thënë Kur'an, Kitabun Mubarak. Ky libër është i bekuar nga Zoti. Dhe çdo njeri që merret me Kur'anin, me leximin e Kuranit, me mësimin e Kuranit, Allahu xhelel xhelalu ka pritur marsi, ka pritur begati. Se Zotë thotë këj libër është i bekuar. Pra leximi i Kurani sjell mbarësi, thotë Zotë, është libër i mbarësive Kurani. Dhe e fundit fare, shtimi i salavateve mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shto sa më shumë salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa më shumë ti shtosh salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, aq më shumë Zotë i madh ka për të cilë dyrt e rizkut. Jo, ta mbyll me këtë të fundit, që është në hadithin e hadithin që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot men arada an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu. Kush dëshiron që t'i shtohet rizku pa kufi, dhe kush dëshiron që t'a harroj vdekja e tij, t'i shtyhet vdekja e tij,
le të ruaj lidhjet me farefisin dhe me gjakun e ti. Mbaj lidhjet me gjakun, me farefisin fort. Vizitoj, nimoj, qëndroj pran, Zoti i madh, në përmjet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka garantuar se Allahu xhele xhelaluhu do ta shtojë rizkun. E fundit fare, jip sadaka. Qatë jap sadaka, thonë, s'kam për vete, jip s'ka problem. Jip se Zoti i madh ka garantu se kush jep, Allahu ka për të kompensu. Mësoj e vetën tate, mos rri vetëm duke prit apo qarë mund të vi. Mësoj e vetën tate me dhonë. Ti jesh i sigur se Allahu xhele xhelaluhu ka për ta kompensuar minimalisht në këtë botë 10 fish. E vetë një gjë që minimumin e shpërblimin në këtë botë ka minimalisht 10 fish është sadakaja. Po mund të shkoj edhe 70 fish, mund të shkoj edhe 700 fish. Si çka përmend Zoti në Kur'an. Jip. Edhe nëse nuk ke, aq sa ke, nuk ka problem. Se ta bëjmë në sosën, një dirhem tek Zoti u vlerësu më shumë se 100 mijë dirhem. Tha, si nodhe kjo pejgamberi Zotit, tha dikush kishte 2 dirhem dhe dha 1 dirhem. Ky faktikisht dha gjysmën e pasunisë tij. Dhe dikush kishte jashtë masë dirhem dhe dha vetëm 100 mijë. Pra me kuptimin që njeriu i vjen shpërblimi si mas njëti që ka pas në zemër, dhe Allahu e din më së miri.